Zgjedhje, por kam përshtime që këto zgjedhje deri diku e kanë fatin të përcaktuar. Të gjithë analistët bien dakord që suksesi më i madh i opozitës do të ishte nëse arrin të frenojnë vrullin e qeverisë në zgjedhjet e ardhshme që mos të arrijë të marrë një shumicë të cilësuar. Edi Rama në zgjedhjet e ardhshme pikërisht për këtë po garon. Fitoren në një farë mënyrë e konsideron të sigurt, por kërkon të marrë një shumicë të cilësuar që më herët e ka pasur me Ilir Metën, tani preferon ta ketë në mos vetëm me aleat, le të themi më pranti, më të bindur, me cilët ka gjetur më lehtë gjuhën e bashkëpunimit dhe një aleancë ndoshta që do t'i kushtonte më pak, por një aleancë do t'i jepte 84 vota, do t'i mundsonte prekjen e të gjithë kodeve, për shembull dhe ligjeve më të rëndësishme. Është pra një sfidë jo e lehtë për opozitën zgjedhjet e 2025. Ndaj po them që para apo pas është deri diku dytësor. Çështja është çfarë do të jetë i gatshëm të bëjë Sali Berisha dhe këtë do duhet në fakt ta shfaq më herët. Jam dakord me ty për këtë pjesë, por e kam të vështirë të besoj që Sali Berisha deri diku mund të ketë reflektuar ndaj gabimeve të veta të 2013-s, ndonëse shpresoj shumë që për të mirën e opozitës në përgjithësi, Partisë Demokratike si forca më e madhe e opozitës dhe rolin që një opozit ka në një demokraci, ai vërtet të ketë reflektuar dhe mos përsërisë më gabimet të së shkuarës, por kemi një shprehje në vesi deri me shpirtin, kështu që. Dakor, nëse siguron vota, ai siguron vota edhe duke mos qenë kryetar, kështu që mbetet për të parë cila do të jetë vendimarrja. Megjithatë, përveç se do të rast Këshillin Kombëtar për të miratuar zyrtin e bashkimit me pjesën tjetër të demokratëve për këtë të premte, ka dhe një vendim, ndonëse data u ndryshua për thirrur shqiptarët në një protest kombëtare tente në 11 Korrikut. E ka me fat Sali Berisha Korrikun se në Mosgaboj para 2 vitesh ja doli që të organizojë një super protest, ndonëse vap në temperatura të larta, por ja doli në atë kohë. Çfarë do të bëj këtë herë? Qartësisht duket se synimi është për të rikrijuar atë suksesin e protestës së Korrikut të vitit të kaluar që ishte vërtet masive dhe po të shikosh edhe koha vitin e shkuar ishte apo para 2 vitesh? Vitin e shkuar. Koha e lënë dispozicion në fakt nuk është e vogël, është mjaftueshëm, është gati 3 javë, kështu që ekziston e gjithë mundësia pra që të ketë një organizim të mirë për të pasur një përfaqësim dinjitos në një protest të tillë. Dhe përfaqësimi në këtë sens është edhe më e rëndësishme për vetë faktin se vjen kjo protest kombëtare pas një serie protestash para Bashkisë Tiranës, se duhet të thënë është kthyer gjithmonë më zhgënjyese sa i përket shifrave, numrave, prezencës. Sigurisht që vapa ka bërë këtë vetën, janë proteste që janë thirrur në ditë jave ku njerëzit janë në orar pune, të gjitha këto elemente që ndrojnë. Por vijimi i këtyre protesteve para Bashkisë së Tiranës me një numër gjithmonë e më të reduktuar njerëzish, sado që hidhen molotov për tërhequr vëmendjen mediatike, duke qartësisht që qytetarët nuk po i përgjigjen një sfide, një thirrje të tillë të opozitës për të protestuar para Bashkisë së Tiranës dhe duket sikur opozita po mundohet që atë që nuk arriti të bënte me protestat para Bashkisë Tiranës të ta bëjë të paktën me një protest kombëtare në Korrik, me 11 është caktuar data dhe në këtë sens më pas do të kishim një qetësim të përkohshëm të situatës. Njerëzit do shkojnë me pushime, përfundon kampionati europian dhe rikthehet shtatori më pas me atë që ne kemi thënë se ajo është nisja de facto e fushatës elektorale. Në fushatë elektorale është e vështirë më pas të bësh protesta, sepse për vetë natyrën fushata kërkon që të gjithë njerëzit nga qendra të shpërndahen në bazë, ndërsa protesta është në krahun e kundërt. Nga baza në çdo cep qytet e fshatit ndryshme i mbledh në qendër. Kështu që në këtë sens janë dy organizime që shkojnë në krah të kundërt, me nisjen e fushatës nuk ka më kohë për të bërë protesta të mëdha, ndaj dhe Berisha ka menduar që momenti më i mirë më i arsyeshëm është për të bërë tani në Korrik një protest para se njerëzit të nisin dhe pushimet.